Pizzat janë gati, tani ma dhe i kam servuar. Shpresoj se dhe ju përgjigje dhe kjo menu e sundme, pak më ndryshe. Ju dëshiroj agjerim të lehtë dhe të pranuar. Vazhdojmë tani me pregaditjen. Për menu në sundme të iftarit, pra të thejmë pak monotonin e gjellrave. Kam vendosur që të pregatis pizza në kushte shtëpije. Të ndeshta të njoftoj me miellin që unë do e përdor për këtë recetë. Pra unë po përdor miell special për pizza tip 00. Të njëjtin mund të gjeni të faqja Mojna Mirnici dhe të aboni porosin online. Në këtë mënyrë, me vërtet pizzat do shiojnë shumë. Shdojmë të ne që të pregatisim brumin dhe këto masa që unë po i përdor janë për 4 pizza mesatare. Ujë do shtoj 300 ml, por ujë duhet që të jetë i vakët. Kujdes, mos të jetë shumë i nxehtë. Në brumin e pizzave, duhet që të shtojmë pak vaj. Vetëm 2 lugë gjelle, kështu do mbetet brumi më i butë dhe do bëhet më i mirë për të punuar. Shtojmë njëherë 1 lugë gjelle sheqer. Shtoj maja buke, njëjtë edhe majën e bukës që unë po e përdor në këtë recetë. Është nga firma e njëjtë, Caputo e Italisë. Dhe do përdor një luk gjelle. Pra dikun 10 gram. Do përcijem dhe do presim për 1-2 minuta, që maja të aktivizohet pak me sheqerin. Pastaj do vazhdojmë që të ashtojmë edhe miellin. Vazhdoj tani që të ashtoj edhe miellin. Pra miellin që unë po e përdor ju tregova se çfarë është. Do shtoj njëherë pak miell. Sa të mund të ashtoj edhe krypën, kryp një lukë kafeje është mjaftueshëm. Dohet edhe pak miell. Në total, për këto masa që unë po i përdor, do na duhen dikon prafërsisht 600 gram miell, por mielli do ndryshon nga marka e miellit që po e përdorni, dhe ju lutem, shtoni miellin gjithmonë me kujdes, pak nga pak dhe duke kontrolluar. Vazhdojmë tani me dorë, që ta ngjeshim brumin. Brumi është mbledhur, do hedh shumë pak miell me maje të gishtave dhe po e vreni se brumi për pizza duhet të jetë i butë, pak më i butë se sa kur pregatisim bukë. Por duhet që të ngjeshim. Pasi ju kam treguar disa herë, brumi duhet që të ngjeshet mirë për të na dalë të gjithë pasindet që i pregatisim të mira. Vazhdojmë këtë e punojmë brumin për 2-3 minuta. Kështu brumin e pregatitur, do e mbuloj dhe do e le që të pushoj dikon prapërsisht 40 minuta për para se të vazhdojmë që të pregatisim. Pushjen e pizzave mund të bani gjithmonë si pas shijeve të juaja, por unë do përdor për shute të thot, sugjuk, salam pule, këpurda, si dhe këtu kam bërë gati salcë domate, 150 gram me të cilën kam shtuar edhe origano, do e përzijej që të bëhen të gjitha bashk. Vazhdojmë tani dhe e pregatisim. Pas 40 minutave, kështu pra duket brumi, me të vërtetë është dyfishuar shumë mirë. Pak kështu me dorë do e lëm, që të largohet ajri i tepërt nga brumi, dhe e marrim në masën e punës. Në masën e punës të shtrojmë miell. Vazhdojmë brumin e ngjeshim edhe njëherë, por duhet të kemi kujdes. Ngjeshja bëhet nga jashtë, mbrenda, kështu në këtë mënyrë, për disa herë, për 2-3 minuta. Mos haroni nga jashtë mbrenda. Një brumin do e ndojmë në 4 pjesë të barabarta, pra unë nga këto masa do heq 4 pizza. Tani edhe një herë do i ngjeshim kuleqt në të njëjtën mënyrë si e bëm brumin. Do i lë brumin që të pushon dikon për 10 minuta, për para se të vazhdojmë që t'i qelim kuleqt. Ne marrim kulaçin e parë dhe sigurohemi që kemi shtruar miell mjaftueshëm vetëm poshtë. Tani vazhdojmë me gishta njëherë, ta qelim brumin nga mesi për jashtë. Kështu pra do i qelni në një madhësi sa për një pizzë për një person. Në tepsi ku e kam shtruar pizzën, kam shtruar letër përpjekje dhe kam hedhur edhe miell. Tani vazhdojmë që ta lyejmë me salcën e domateve. Tër picën tani e mbulojmë me kashkavall. Unë këtë radhë nuk e kam bërë në rinde kashkavallin, e kam prerë kështu në filete të holla.
Ne fusim në furtë nxehtë, 250 gradë dhe picat i pjekim vetëm për 7-8 minuta. Ta ne kam marrë kulaqin e dytë dhe njëjtë, vetëm me gishta dhe e qilim nga mesi jashtë. Dhe përsëri lyem spari me saltën e tomateve dhe këtë radhë këtë picë dhe e mbush më shumë, pra si qëtash gjithmonë mbushni ashtu si që i keni dëshirë. Tani që janë gati, do vazhdoj edhe ti prej dhe ti servoj picat.